Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Disa njerëz gjithmonë kërkojnë modestinë dhe thjeshtësinë e vështirë të jenë arrogant përkundrejt të tjerëve. Nuk vuajnë nga komplekset e superioritetit. Çdo shenjë zodiakale ka anët pozitive dhe defektet dhe këtë herë do të flasim për ato, shenjat më të përulura dhe më të thjeshta. Gaforia. Mund të jetë ndonjëherë xheloze dhe do të ketë tendencë të shenjojë territorin e vet, por nuk është kurrë arrogante. Gaforia është një shenjë zodiakale e sjellshme me ata që ka përreth, sepse beson se e mira sjell gjithmonë të mirën, nuk e prish kurrë zemrën. Peshoria. Mund të jetë shumë prezente kudo dhe natyrshëm joshëse, por nuk e shfaq kurrë këtë cilësi tek të tjerë dhe nuk duket arrogante. Është shumë e përulur, i urren konflikte dhe ditë përshtate me çdo tip personi. Peshoria definitivisht bën pjesë në listën e njerëzve të përulur. Virgjëresha. Për sa kohë është një shenjë ekstremisht perfeksioniste, Virgjëresha ka një modesti që lejon të shohë përtej aparencës së njerëzve që e rrethojnë. I trajton ata që ka përreth me barazi dhe respekt. Nuk tregon kurrë superioritet. Gjithmonë përpiqet të nxjerrë anën më të mirë nga çdo person që e rrethon.